Qyre më ku, ej, që 7 vjetë një armën ti këtu? Që ku jetu flejt më spare, e jetu e pa. Unë s'po du mër me nej qështu. Me qyrim çka mujna me bo, qysh mundën me ja lidh këtë kësa far pune, po, pa punë jem, a ki çka me bo nesër? Hi. Hi, grüß dich. Eine Marlboro Gold. Für 10 oder für wie viel? Alarmat. Vin policia vetë, po s'ka nevojë me thirrë, vetë vin policia. Edhe ti, vi që shtim paret në qamë. Lec! Dhe bigung! Ta qi Gjermanit! Sitze im R8, zieh an der Kippe, Albaner wollen Macht, deine Frau. O, zë. Ku qa ku mbone? O, le, vlla, le këtë qanë të burë. Më ka dalë tek qyrim çka kena bo? Po, s'ki qa me këshyrë me burë lej paret me ana, s'ki qa këshyrë hish, vlla, e bënë në bërllog. Valla ila s'po tu të sheqa. Për shka, mëre? Po na kapin more policia. Apo menon që s'kan me na kapë me jera? Unë do fsha më shumë 5 më ngjesit me shku në Baustelle, me më thonë ai mu graj bëthës. A din do më thonë 30 dit. Je qu në 7, jo 7, jo. Në 6 je qu, po në shta me pos pak Baustellën largë edhe në 5 je qu, edhe ke jes 3 orë rrugë, me shku, me mrri, e me punu të ditën, e me u këthy apet në 8. Edhe shtash këgja një pak të ja. Po. Që më ma futi? Ej! Guck mal immer diese Albaner, komm essen ohne bezahlen. Po thomë se na hinë gjëna. Jo, se na hinë gjëna. Po që se na hinë gjëna o sultan, një vu me vjedhë gjëna hen. Do të mu takuna edhe me donë diçka. Kena me tërsu policista, hajde. Thonë më ty ma gadën mësin.